Tinguit e kësaj këmbane dëgjohen, por në orën 12 askush nuk u përgjigj thirrjes për lutje. Disa metra më tutje, vetëm një orë më vonë, dëgjohet edhe ezani i thirrur nga hoxha, por edhe thirrjes së tij i u përgjigjen pak persona. Pe të ndryshme, por banorët e fshatit Kabash të Vitis, përveç nacionalitetit, kanë edhe diçka tjetër të ngjashme, dëshirën për ikje nga vendi. Nga afro 500 shtëpisa janë, gjysmës së tyre u është vënë dryni. Ato shihen të mbyllura edhe në stinën e verës, kur mërgjimtarët preferojnë që pushimet të i kalojnë në vendlindje. Marian Markut nga ky fshat, nga 8 fëmijët, vetëm një i mbeti në shtëpi. E pse ndodhi kjo, i tregon arsyet. Sigurim, jo, pun, jo. Edhe qatë pun shka ka me 100 euro, 200 euro, 300 euro rogë, vallohet, më martu, që djallë jem, sën, më martu, krijon familje me 300 euro. S'mun jetan. Marku tregon se në fshatin e tij interesimi për ta lënë Kosovën është i madh. Për mi 60% e kanë lëshuar fshatin, 40% mund më thonë që janë ama plus asaj, janë kam mbet, por shënon ta shonë, kam mbet me grua, nëse një djal, edhe ai ndaj des, edhe ai kam ik. Srën. Do mund shkazin në shtëpi. Me dy vet, një, dy, së shtëpi ajo. Përkundër dëshirës për t'u larguar nga vendi, simbolet kombëtare nuk mungojnë në qendër të këtij fshati. Por as kjo nuk ndaloi 20 familjarët e Aqif Hasanit të largohen nga vendi. 20 anëtarë të mitë janë për jashtë. Edhe unë e këtu rënoj vetëm me plakën edhe me një djalë. Këtu e kam shka punon edhe pak në Prishtinë. Gjashëm për nipin e tij që i gjendet jashtë vendit, mendon edhe ky banor. Edhe nipi që ta e ka shku në Gjermani, Gjermani e ka kry shkollën, usilën e anej, ka apliku, minero pranu. Edhe ka shku drejt në të punën e vetë në zyre pranu. Arkitekturën e ka të kryme, edhe plus të e vazhdo ala. Se komunën e Vitisë ka prekur valja largimit të qytetarëve nga vendi, e thëtë edhe kryetari kësaj komunës Sokol Haliti. Po dhe Vitia nuk bën preshtim nga gjithë vande, migrimi të rive po vazhdojnë për fatkeq. Janë shumë parametra, shumë aspekte që ndikojnë në këtë rand, negativ më i me thonë, potencioli kërësur njërzur për në shkën jashtë, besa e ka fillu dhe profesionalizat, shumë ma e keqja edhe brank vërtet që për mua si kërëtor dhe si qytetori këti vande, ose po shkojnë dhe njërzit që janë të punësumë. Haliti tregon se tashmë kanë filluar ankesat për mungesë të fuqisë punëtore. Industria metalistëve, që është vazhdimisht e kanë topë për konkursin. Pjesa e galvanizimit që kemi këtu kanë nevojë, kanë pjesa e agrikulturës, gjithashtu kanë nevojë zakonisht shumë. Lidhur me numrin e personave që kanë lënë vendin në vitin 2022, të shtatë ka dërguar pyetje në Agjencinë e Statistikave të Kosovës, por ata nuk dhanë përgjigje gjatë së martës.